Përshëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët te një video e re. Siç më shikoni, jemi në FIFA Mobile, që sot do të bëhet nami, po nami do të bëhet, se sot do shpërthej një bombë. Siç e shikoni si që janë me të qyrsët, pas ka fituar Liga Jani në tournament, i morën të 800 lig token. Shkojmë se sot do bëjmë vetëm ekstremin, vetëm ekstremin këna me bos. Shumë të liga, rewards, marrim këto dhuratat dhe do ju tregoj se çfarë do marrim. Ju e keni pa të titull në fakt, po tashi do shikoni se ç'do ndodhi. Shkojmë tek home, se unë tek arkive që janë këto. Do bëjmë këto një herë shpejt e shpejta dhe do e shikoni çka ka për të ndodhur. Okej, morëm dhe këto. Shkojmë te home. Okej. Tashi po e japim këto. Tani ne do të tek marketi. Shkojmë tek search. Dhe sot do hapim pakën tek extra time dhe do të marrim një lojtar 107 overall. Okej. Dhe më shkojmë presim sa të bëhet që t'i bëjmë pikët për të extra time. T'i bëjmë shpejt e shpejt. Ok, shihemi derisa t'i bëjmë pikët, se mund të zgjasim që sa ta gjejmë lojtar. Ok, çuna, i përfunduam sa gjëra ta dhe vazhdojmë tani. 94 është Ferdinand, shpresoj të na i shesin të lojtarët na bën lekët, po na marrë ato për si të marrë me diamante, no? Diamante, se pasi mund të bëni. Ok, 300 diamante, kjo është e gjë e mirë. Që në qoftë se nuk e marrë sot stamin, e marrë sërish në videon tjetër. Ok, sa do të shitet Ferdinandi, besoj një 10 milion. Ja 10 milion. E shesim Rio Ferdinand aty, ja kena me lojtar inshallah. Yeah. Kena lojtar në finish, 92 shkantone, nice. Duket se edhe 20 mijë do hapet tani. E kena marrë të konsit, kena marrë yeah. Kam lojtar 9 vjeç? E kemi, okej. Okej, çuna, tashi do bëhemi gati të hapim këtë pako tek Exchange, tek Extra Time. E fusim këtë babu që e kam badu, 3600. Hajde dali, inshallah i kemi bë sharcat. Jo sharcat, ato Extra Time tokens që janë ato budallishet. Isha fjallë më duket nesër mund të hapim pakën me 3000 diamante në video. Kam 30 si këto budallishet, hapim këtë pakën free. Inshallah po na bin 5 tjerë si këto. Yeah. Ok, McAllister 86, e fusim këtë e shesim. Këtu s'kemi 41.000, nice. Hajde lale. Qa do na vyë? Okej. Cordoba 105, na kanë edhe këto 100 cop. Shkojmë i marrim lale, do hapim atë me 100. Në gjithë sot mund të hapim pak me 10.000 diamante. Extra time, tek events, tek daily picks, dhe erdhi koha lale. Hajde në i super lojtar, ose në i super gjë. Okej, na ka rënë Eriksen 103, nuk ka që duhet, do marrim thjesht 10.000 diamante. Pra sot do hapim pakën me 3.000 diamante dhe sot do merret stani. Çuna, sot do të merret stani. Inshallah do na bit pakën 103. Edhe s'ka problem, si do që na bim një. Do hapim mirë këtë me 2500 diamante. Hajde që të bi mirë është. Okej, që i bine lojtari fortë. Këtu do bi stani, shife. Okej, ky Reynolds 100 që më ka rënë që kanceri me 3000 diamante. Hajde që të na bie. Imagjino të bi lojtari mirë këtu tash e ta bën për inat, ha. Është, ha. Është Angel, CB 102, 104. Sa se ishte 102 është bosi. Okej, çuna, okej, do vjen skuadrën time. Drop stamina. Nuk e stamina. Hajde, dale. 103, 104 më shëlloj. Burmin e fusin. Këndue. Dhe rikoa. Ah, çuna dhe çuna. 3, 2, 1. Let's go, baby. Është. Holandez, Japstani, një legjend e Milanit. E që jam në Milanit në nëse. Shkojmë vendosim në formacion të super lojtar të ri. 4 Mascherano, nuk e di ata rrisim direkt këtu në tafu. Okej, s'po e rrisim ta qenë, sa do të qenë, 110. Sa për fillim. 100 të dhe vërë Gjepstani. Këtu, ajde lale. 109 overall. Shkoj, Stani. Erdhi ka për 110 lale. Ajde 110 overall. Stani dhe. Të bo legjend. I bëjmë skill points a defending çuna se këto i bo, ja bojmë. Okej. Me që jam dhe për video, me që jam dhe për video dhe mu më duhen që ta pagot këti të vendit të ri, që është ky budalliku, a ka më të pagot të rëmishë? Po, ta hapim shpejt e shpejt, pak të në qëllu 105 ose 104, 105 dhe ishte më mirë, hajde në gjë mirë, okej, aman, aman i gjë është gjë man. Leno 104, let's go, baby. Nuk është mirë, por për mua është shumë, shumë mirë, sepse fut këtu të shanse. Do më thënë një herë, ka që ishte kjo video, a hapëm pakon, hapëm pakon me 3000 diamante, shpresoj të ketë pëlqyer. Keni prisni dhe videot e tjera dhe bye bye.